çfarë do thotë modeli i dy gjermanive për Kosovën në këtë moment? Nuk do të thotë asgjë për faktin e vetëm se ky model duhet të praktikohet vetëm në raport me Shqipërinë. Për shkak se modeli i dy gjermanive ka pasur një përfundim dhe ka pasur një bashkim të Gjermanisë, dhe se dalimet e vetme, ato dy Gjermani kanë pas dalime ideologjike. Në këtë rast, ne me Serbin kemi dalime etnike, dalime gjusore, kulturore, nuk përputhemi askund me Serbët. Këtë model ne duhet të praktikojmë vetëm në Shqipëri. Po, si e shikon këtë kornizën e re, ka ndonjë bazë që mund t'i vlej Kosovës në këtë situatë ku duket se një zgjidhje e pranuar mes dy vendeve duket e largët, të paktën nga retorika që përdoret deri tani? Tashmë po duket që është një momentum i ri në dialogun në cilin jemi.